Personat që kanë ndërtuar dhe do të vijojnë të ndërtojnë paleje duket se nuk do t'ja hedhin lehtë. Përveç objektit që do të prishet edhe ndjekjes penale me të cilën do të përballen, do të jenë të detyruar të paguajnë edhe gjoba të majme të cilat do të kapin shifra deri në 50.000 euro. Gjoba do të ketë edhe ndaj pushtetarëve lokal. Një dokument zyrtar i hartuar nga qeveria parashikon se do të jetë inspektoriati ndërtimor urbanistik kombëtar, ai i cili jo vetëm do të vendosë gjobat në bazë të sipërfaqes së ndërtimit, por do të jetë ky inspektoriat i cili do të vjel edhe këto gjoba. Memoja përcakton gjithashtu se inspektoriati kombëtar pasi ka bërë verifikimin e lejeve të ndërtimit, do të çojë në ndjekje penale ndërtuesit me leje të parregullta dhe punonjësit e pushtetit vendor që kanë në kompetencë dhënien e lejes dhe kontrollin e territorit. Praktika e gjobës do të zbatohet për atë kategori ndërtesash pa leje të cilat nuk prekin planin urbanistik kombëtar dhe planin urbanistik rajonal. Nga ana tjetër do të gjobiten edhe drejtuesit e njësive të qeverisjes vendore, të cilët mbyllin syt përballë ndërtimeve pa leje. Do të konsiderohet kundravajtje administrative dhe do të dënohet me gjobë. Miratimi i lejes së ndërtimit, zhvillimit infrastrukturës apo lejes së ndërtimit në kundërshtim me ligjin, edhe në rastet e pranimit në heshtje. Gjoba varion nga 50.000 lek deri në 200.000 lek, ndërsa mosveprimet e pambështetura në ligj me pasoj miratimin e heshtjes në kundërshtim me ligjin të një leje, dënohen me gjobë nga 100.000 deri në 500.000 lek. Ndërkohë që për lejet e rregullta do të ketë masa ndëshkimore në rastet kur punimet nuk kanë nisur në afatin e parashikuar nga leja. Kështu shkelja afateve të fillimit të punimeve do të dënohet me gjobë nga 50.000 deri në 300.000 lek, në varësi të vendimit të inuk. Gjobat duhet të paguhet brenda 30 ditëve nga data e vendimit për kundravajtjen administrative.